Skandali i bërë publik në qendrën rezidenciale të fëmijëve 6 deri në 18 vjeç në Shkodër vjen pas një hetimi thelluar dhe raporti të bërë publik nga avokati i popullit Igli Totozani, i cili është dorëzuar prokurorisë. Sipas këtij raporti, një prej fëmijëve të ish drejtoreshës, e cila ishte punësuar në atë institucion si psikologe, ka ngacmuar seksualisht fëmijët e seksit femër me moshë më të vogël se ai. Ky raport zbulon dhe detajet të tjera të frikshme të dhunës dhe keqtrajtimeve. Fëmijë që rriheshin me këmbët e karrigeve apo që lanin banjot e institucionet, nga analiza e veprimeve të kryera, konstatohet se së pari nga ish drejtoria e shtëpisë së fëmijës AL janë lejuar në atë institucion apo margjat e ekskursioneve të organizuar në Velipoj dhe Razëm dy fëmijë, të cilët duke qenë jashtë kontrollit të saj, kanë ushtruar dhunë fizike ndaj fëmijëve dhe në raste të tjera, djali BL ka ngacmuar seksualisht fëmijët e seksit femër me moshë më të vogël se ai. Së dyti, nga edukatorët e shtëpisë së fëmijës në mënyrë flagrante janë lejuar fëmijë të mitur në moshë 10-12 vjeç të lajnë korridoret dhe banjot e institucioneve, veprim që bie ndesh dhe me pikën 3 të nenit 54 të kushtetutës. Së treti, nga edukatorët e RC është ushtruar dhunë fizike duke i rrahur me shkop drurit të këmbëve të karrigeve ndaj fëmijëve të mitur si SA. Së katërti, në shtëpinë e fëmijës Shkodër personeli manifeston sjellje diskriminuese ndaj fëmijëve të komuniteteve rome egjiptiane, veprim ky i konfirmuar nga deklarimet e të miturit FT. Nga analiza në tërsi e rastit, rezulton se punojësit e shtëpisë së fëmijëve Shkodër, drejtoria e komanduar, AL, sot psikologa, RC, edukatora, në kryerjen e funksioneve publike, në sajt të detyrës shtetërore, me mos veprimet dhe veprimet e tyre të kundrejtshme, të cilat përbëjnë mos përmbushje të rregullt të detyrës, kanë dëmtuar interesat e ligjshme të shtetasve, fëmijë të mitur të atij institucione. Ka një lidhje shkaksore të drejtë për drejtë mes veprimit dhe mos veprimit të kundrejtshëm, mos përputhje të rregullt të detyrës dhe dëmtimit të interesave të ligjshëm të shtetasve me pasoja në dëm të shëndetit të tyre apo atij moral në rastet e ngacmimeve seksuale. Jo vetëm kaq, pasi avokati i popullit kishte nisur verifikimet, mësohet se nga edukatorët dhe drejtori i institucionit është bërë presion ndaj fëmijëve për të mësuar se çfarë kishin thënë. Pavarësisht kushteve normale të krijuara në një nga mjediset e shtëpisë së fëmijës të këtij qyteti, konstatuam hezitim dhe frikë tek fëmijët e mitur, kjo për faktin se pas inspektimit kryer nga ndihmës komisionerët të avokatit të popullit me datë 19 prill 2016, ata ishin thirrur nga edukatorët dhe drejtori institucionit duke i bërë presion për shpjegimin e të dhënave. Ky qëndrim u reflektua dhe gjatë marrjes së shpjegimeve të nxënëses GN në intervistimin e realizuar tek zyra e drejtorit të shkollës nënvjeçare Gjeladin Fishta në praninë të psikologës. Dy javë më parë, përfaqësues ligjor të avokatit të popullit kanë zbarkuar në institucionin e shtëpisë së fëmijës, ku kanë marrë dëshmitë të miturve dhe janë njohur me fakte tronditëse të asaj çfarë ndodh brenda këtyre mureve. Përgjithësia bëjnë me dije burime pranë prokurorisë dhe policisë, mund të shtrihet edhe më tej, se sa tek 5 të arrestuarit.